Babab! Mira e bobës dhe të bankosi, o babi babi! Ja pak një tali, bona shopping në Milano, që t'i nja 70 njerë, ja rëgjova pa lidhje, babë qëtu. Edhe mi po tri kjese. Ma në zyrët e matematikës. Ti hongë të reshi dhe ty arnonës. Jo për Jusenit, po për një Mubarakët e ki këtë dhurat, tali të hamë babi jutë një darë, këtë hamë një shohë, që hamë e këtë dhurat. Si t'ja njës me t'alqubak me t'morë gëna viteti, ti futë baba i neksijat tapë, qënë dhe iherë. Qërë nonës ke ko helikopterin e vetë, ke në Dubajren, nona jo të elektrën e ka kryo kërë punë së vijë.